Zyevo, kështu përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Një tjetër komision për reformën zgjedhore, ditën e sotme, që u shty, shkoi ashtu sikurse e pam me tensionet që ishin, madje u njoftua se do të ishte mbledhja ditën e premte online dhe jo fizikisht. Për të bërë një përmbledhje të asaj se çka ndodhi sot, për te asaj që ne mundëm të shihnim aty nga terreni ku ishit. Është thjesht një vijim i mënyrës se si Edi Rama ka zgjedhur qoftë për të dështuar pranin e opozitës një jetë normale të parlamentit, por për të dështuar, sepse në fund të ditës për jashtipi 17 deputetve nuk ishte aq për seanca plenare, por në bindjen time ishte më së shumti për të pamundësuar pranin e deputetve të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kanë dy vite që e mbajnë peng Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ju e mbani mend që prej 2000 që para dy vitesh është krijuar Komisioni ad hoc i Reformës Zgjedhore. Kemi çuar edhe ne si opozitë me vendim të grupit parlamentar, kemi dërguar emrat qoftë për bashkëkryetar, dikur Enkeleda Libeaj dhe antarët e këtij komisioni. Por në mënyrë të suksesshme, Gjiknuri dhe Ali Beaj si bashkëkryetar e kanë dështuar. Në 6-mujorin e parë, kur u krijua ky komision ad hoc, para 2 vjetësh, është mbledhur vetëm një herë. Nuk e kanë mbledhur më 6 muaj. Më pas kërkuan, mbas 6 muaj kërkuan shtyrjen e afatit të punëve të këtij komisioni. Nuk u mblodh asnjëherë, nuk u mblodhën as ekspertët, as këshilltarët, as palët e interesit, zero. Në 6 mujorin e dytë nuk u mblodh asnjëherë. Kërkuan prapë shtyrje në parlament. U shty për herë të tretë, u shty për herë të katërt. Po pse këta do presim? Që ta dështojnë në mënyrë të sukseshme, kur u zgjua Ali Beaj dhe Gjiknuri, u zgjuan vetëm basi ne quam kërkesën si grup parlamentar i bashkuar tashmë, basi mbledhjes së këti grupi në Kukës, ju e mbani mend që bëm një mbledhje të grupit parlamentar në Kukës, dërguam me një herë shkresën, bazuar edhe në raportin final të OSBE Odirit në bazë zgjedhjeve të 14 majit, i cili thoshte Komisioni ad hoc ka dështuar, Komisioni ad hoc ka dështuar që të japi rekomandime apo që të bëj ndryshime amendime në reformën që i përkasin reformës e zgjedhore pra elektorale. Po ashtu, me një herë në bazë raportit final të OSBE Odirit, kemi dhe raportin e progresit të njëjti pasajsin i raportit e OSBE Odirit, gjëndet edhe të raportit progresit. Pra, e kanë dështuar, nuk e kanë më besimin ton, asë Enkeleda Libeaj, dhe nuk e ka asë pjestarët tjerë të komisionet. Ok, si me ndoni se do të shkojë, se do të zgjidhet e gjitha kjo? Për te jasaj, si pas regulave dhe eksperienca 20 vjeqare, sepse ka 20 vjetë që bashkëpunohet në komisione ad hoc për reformën zgjedhore. Dhe këtu duhet kujtoj që dhe ligje aktual, kodja aktual, është i propozuar nga Rama kur ka qënë opozit dhe është pranuar nga majoranca e asaj kohë, pra e Partisë Demokratike, kur kryeministri ishte Sali Berisha, si që ka sjellë Edi Rama, është pranuar, se ky është konsensus. Të gjitha reforma zgjedhore, nëse janë në interes të publiku, duhet jenë konsensuale. Po kush është konsensus si këtu? Kur 27 deputet me firmën e tyre të opozitës, pra 27 deputet të opozitës, kërkojnë ndryshimin e bashkëkryetarit, i cili tashmë nuk e ka besimin tonë, sepse ka dështuar këtë, ka dështuar edhe komisionin e timor. Pra, komisionin për reformën zgjedhore, dështoj vetëm nga Ali Beaj dhe Gjiknuri? Pa tjetër, është plan Rama Basha. Është një plan i mirëfill për ta dështuar. Po lëre se që dalin sot edhe thonë, po pse së mblodhën 2 vjetë? Pse u zgjuan nga gjumi letargjik, vetëm pasi neve dërguam kërkesën për ndryshim? Përstaj, të gjitha një reformë konsensuale dhe ka nevoj për përbërjen e gjitha partive, pjesmarin e gjitha partive parlamentare, po pse jo gjitha partive politike, në Komisionin e Reformës Zgjedhore, apo jo, se cila për tyre duhet t'japi mendimin, propozimet, rekomandimet e tyre. Në ndërkohë që kemi mbledhja online për turp të zotit,
u zhvillua me 4 antar nga 7 deputet të Luzimbashës dhe ne vësimi të përfaqësuar, ne kemi vetëm një. Po, e tillë do të shkojë ajo e të premtes. Jo, jo, nuk duhet shkojë pra ashtu, sepse opozita nuk mund të caktohet, të emërohet nga Edi Rama dhe Lindita Nikolla. Lindita Nikolla dje mund kishte çuar fare mirë kërkesën e 47 deputetëve të opozitës për ndryshimin e komisionit të përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore dhe të bashkëkryetarit. Me një herë mbasi kjo të vendoset, Lurzim Basha ka 7 deputet, le cili një deputet aty përfaqësues. Pra duhet jetë përfaqësuese. Gjithë përfaqësuese, po duhet jetë në mënyrë proporcionale çdo parti parlamentare pjesë e përbërjes së këtij komisione. Pra nuk mund të jetë ai që ka 7 deputet gjithsej të ketë 4 anëtar. Jo, apo aq më tepër të ketë edhe bashkëkryetarin, sepse e kemi parë, tashmë janë në një marrëveshje që nuk fshihen më, janë bashkë kudo. Atëherë, komision Rama nuk mund të ketë dhe nuk do të ketë dhe ne nuk do ta pranojmë këto. Kemi informuar edhe të gjithë faktorin ndërkombëtar brenda dhe jashtë. Por nuk do ketë, pra nuk do ketë jetë normale parlamentare qoftë në seanca, qoftë në komisionin e reformës, neve nuk jemi të gatshëm pranojmë një farsë reformë. Mirë. Neve në momentin që pranohen kërkesat tona, janë ndryshuar 4 herë kryetarët e bashkëkryetarët nga ana majorancës. Kemi thënë gjëneve që nuk e pranojmë, por ne kemi po pranojmë Damian Gjiknurin, i cili është subjekt i spakut me dosjen 184 për krim elektoral, për vjedhje dhe dhunim të votas. Atë ka caktuar Edi Rama. Neve nuk kemi asnjë sejnë, nuk mund të përcaktojmë neve se këtë cakton Edi Rama. Hajdut jo, hajdut dhunus të votës e tjerë. Është pjesë e tyre, me ato duan të përfaqësohen. Nga ana tjetër, opozitën nuk e cakton dot, nuk e emëron dot. Është e drejtë kushtetuese, është e përcaktuar në rregullore kjo. Është vetëm respektim i të drejtës së deputetëve të opozitës. Kaq kërkojmë neve, për aq kohë sa nuk na respektojnë të drejtat tona, ne nuk jemi të gatshëm që të heqim dorë nga rezistenca jonë në parlament. Po, do të ndalemi edhe këtu tani, por dua të fokusohemi tek momenti i dieshëm, tek seanca plenare pas ditës dieshme që u shoqërua me një protest që u zhvillua jashtë. Në fakt ishte protest në përmasa më e madhe nga ajo që kemi parë në ditët e fundit të 2023-shit. Një seancë që zgjati rreth 14 minuta, sikurse çdo seancë tjetër që në pak minuta kanë kaluar ligje, por 10 ditën e dieshme u detyruar që ta anullohet si seancë të ndërpritet si seancë. Çfarë tregoi fillimisht protesta e ditës dieshme, zonja Vokshi? Ajo që duhet evidentuar është më e rëndë se kaq. E para, nuk ka në asnjë vend të botës nuk ndodh që të ketë përjashtime kolektive. 19 të herë, 23 përjashtime herën tjetër. Ja 90 deputet të opozitës të përjashtuar që përfaqësojnë qindra mira votues. Ju e tha diçka. Neve nuk mund të përfaqësojmë, nuk jemi aty si individ. Neve përfaqësojmë me mira votues tanët, të cilët nuk kanë mundësi për të përfaqësuar në parlament, sepse Rama është kthyer në i ka rikthyer dënimet kolektive. Çfarë i ka mbetur? Vetëm internimi dhe arrestimi kolektiv, se e kanë arrestuar politikisht kryetaren e opozitës, liderin e opozitës, në shkelje të kushtetutës, në shkelje të gjithë legjislacionit, pse për të eliminuar opozitën. Këtë do bëj, këtu do shkoj, Edi Rama. Mbetemi te protesta. Vuri dhe gardën përpara, i cili garda e cila për fat të keq, nuk është kjo detyrë e gardës, që të pengoj deputetët, nuk pengohen deputetët fizikin, askund. Nuk më pengon do të mua të futem të hy, garda të hy. Ju si e kuptoni detyrën e gardës në momentin që arrjet në një konfrontim fizik? Ku kishe konfrontim atë? Jo, e kam në përgjithësi këtë pyetje tani, sepse garda e ka të përcaktuar shumë mirë rregulloria e kuvendit. Është e qartë rregulloria e kuvendit. Garda hyn vetëm kur ka një konflikt fizik brenda seancës plenare. Dhe aty garda urdhërohet nga kryetarja parlamentit.
që prej shumë muajsh hyn garda para deputetëve. Asnjë gardist nuk duhet jetë në ambientet e seancës plenare para se të hyn deputetët apo pasi të hyn deputetët. Garda do të hyn episode si vetëm kur ka konflikt, vetëm kur ka konflikt, okay. Është kryetaria e kuvendit që i thot gardës tani hynin dani. Ndërhyni, pra, jo të, ato zaptojnë salën, ato rrethojnë kuvendin, brenda salës kemi qindra gardist dhe 25-50 deputet opozitës, pra për çdo deputet opozitës ke 3 gardist. Pa mund të ketë mendim të lirë, fjalë të lirë, apo të zhvillohet lirshëm një seancë parlamentare? Po, më përgjigjeni vetëm në një junt, vetëm në një junt ushtarake ndodh diçka e tillë, që garda, që garda, garda është ajo që urdhëron deputetët, ti hyn, ti s'hyn, apo që dhunon në mënyrë fizike deputetët. Përgjigje, se do mbritet e seanca, po ju pyeta fillimisht për protestë. Jo, po them që shumë e rënda ajo, jo, do të thënë te seanca pra. Filloi seanca sepse nuk u lan deputetët as të hynin, as ata që ishin përjashtuar. Ata që nuk ishin përjashtuar. Lindita Nikola, duke shpërdoruar detyrën e saj, guxoi që të niste një seancë plenare duke ditur që deputetët e opozitës ishin jashtë dhe spolieshin nga garda. Pa mund ta bëjë një kryetare e përgjegjshme kuvendi këtë gjë? Si mundet? Është Lindita Nikola, neve kemi edhe zoti Gazbardi, Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar, ka theksuar sot, ka bërë me dije sot për media që neve do bëjmë kallëzim penal për shpërdorim të detyrës ndaj kryetares së kuvendit. Është ajo që urdhëron gardën, është ajo që ka nisur në shkelje të rregullore së gjithë. Mund të më lejoni vetëm një pyetje zonja Vokshi, sepse që ta bëjmë pyetje përgjigje lutem, duke ju lënë hapësirën tuaj për çdo përgjigje. Meqense më tha që ka zgjatur 14 minuta, 14 minuta nisi pa opozitë me garda që ka të përcaktuar qartë garda se çfarë duhet të bëj. Nga ana tjetër unë ju pyes në formën më ç'të them, e ka rregulloria. Të sinqert, ju mund të bëni gjithçka brenda seancës plenare dhe garda të mos ndërhy? E kam fjalën që nga karriget që përmbysen, që nga flakadanët që hidhen, që nga është gjithçka. Jo, është protest. Janë të gjitha format e një proteste, e cila është paqësore. Të përmbysësh karriken është simbol. Po kur shtyhen deputetët me njëri tjetrin? Kur shtyhen deputetët? Okay, jo, me gardën njëri shtyhen. Ku janë? Ku janë? Jo, po ti nuk mund provokosh ti gjithë deputetët e opozitës duke futur me qindra gardis për para se të hynë në shkelje të regulore së kuvendit, në shkelje të gjithë procedurës parlamentare. Atëherë, kush je ti që fut gardën brënda? Kush je ti që urdhëron gardën që të pengoj deputetët që të hynë? Nuk më pengon do të mua askush, unë jam deputete, mund të futem në ambjente, mund mos ma japësh fjalën, mund mos përlesh të futem në salën e seancave, po unë kam të drejtë që të hynë në çdo ambient të parlamentit atje dhe në çdo ambient të kryesisë kuvendit. Ju kujtohet se çfarë bëri duke mbyllur dyert, duke mos i lënë deputetët hynë as për mbledhje grupi apo në zyrat? Pse atëri pengoj dhe tani që unë jam e përjashtuar, e pas kanë kuptuar që unë e kam të drejtë që të hy. Atëherë kush gaboi atëherë apo po gabon tani? Me dy standarde, jo me dy standarde s'ka. E mbani mend që kolegët e mi u detyruan të hynin nga dritaret. E kuptuan që e kishin shkelur me të dyja këmbët, qoftë ligjin për gardën, qoftë rregulloren e kuvendit. Ndaj edhe ne do t'i shkojmë deri në fund, i kemi toleruar deri tani. Nuk i kemi kalduar, po ka dhe një limit, se nuk mundet të shkelësh me këmbë deputetët e opozitës. Për ju, që mos mbetemi vetëm te garda. Çfarë prodhoi protesta e ditës djeshme dhe çfarë organizime shkeni ndër ju, zonja Vokshi, për vijimsin? Sepse mendoj që edhe ju e dëshironi një seancë normale të parlamentit, sigurisht nëse plotësohen kërkesat që ju i keni bërë me dije prej shumë kohësh dhe që triumfojnë komisionet hetimore. Tre janë kërkesat tona. Po pra po, që mos i futemi atyre sepse. Tre janë kërkesat tona dhe në momentin që plotësohen këto kërkesa që janë i drejtë kushtetuese, patjetër ne jemi të gatshëm atë ditë neve të shkojmë në parlament dhe të vijojmë jetën normale parlamentare. Edhe nëse ishin të mbledhur qytetarët, dje thirrja ka qenë për të mbrojtur parlamentarizmin, për të mbrojtur pluralizmin, ajo që ka po bëhet brenda parlamentit. Po shihni përgjigje nga qytetarët? Në një republikë parlamentare. Apo shikoni përgjigje nga qytetarët? Në një republikë parlamentare, parlamenti është institucioni më i rëndësishëm. Dhe kur ti po synon eliminimin e opozitës në parlament, do thotë që ti po synon eliminimin, nuk ka më pluralizëm.
po e kthen në një parlament monist. Kjo ishte përgjigja e qytetarëve të shumë në numër, me 10 mijëra qytetarë të cilët u përgjigjen thirrjes së Partisë Demokratike për të mbrojtur parlamentarizmin, për të mbrojtur pluralizmin. Do ketë akoma më shumë se kaq. Shumë e shumë, më shumë se kaq, sepse qytetarët janë të revoltuar. Shumë shumë nuk protesta apo mënyra të ndryshme të protestuar. Shifni pak se si detyrojnë që të futen me zorë, edhe të shqyer nga xhaketat, edhe të dhunuar. Neve kemi qenë të gjithë, na kanë goditur garda. Po si mundet, a mund të dhunohen? Si jo vetëm deputetët, po gratë deputete? Po aty. Ju vetë personalisht jeni. Mua vetë personalisht, E kemi këmbët i kemi copa, sepse na godiste garda. Po ajo kryetaria e kuvendit që dërgon amendime, po ma ti kur kërkonim tynim, ajo kryetaria e kuvendit që na çon amendime gjoja për ligjin për dhunën ndaj grave. Po si nuk mundet një fjalë një fjalë solidariteti apo ato gratë deputete që shohin se si dhunohen nga garda, edhe pengohen fizikisht nga garda deputetet gra. Të përjashtuara apo të përjashtuara? A, për fasad, aliancën aliancën e grave deputete, jo, nuk e mban dot. A dje ishte rasti që gjitha të distancoheshin nga urdrat e Lidita Nikolos, është grua vet, është nën vet. Kur shef se si dhunohen gratë deputete, duhet reagoj. Pavarësisht se cilës parti jemi neve. U përgjigjen dje me numrat të shumë, të përgjigjen akoma më shumë. Zonja Vokshi, ju thatë, nuk e lejojmë më diktaturën. Të lutem. Ju thatë që do ketë shumë më shumë se kaq. Protesta apo forma të ndryshme të protestuarit? Të gjitha. Po, mund të jemi më konkret këtu? Të gjitha. Për shembull. Në të gjitha format e mosbindjes civile. Në të mosbindje civile ne kemi dëgjuar plakohet fort, ë? Por çfarë nuk kupton aktualisht momentet që plasin? Ajo që ndodh në parlament është një formë e mosbindjes civile. Do dali, ajo që ndodh me karriket është formë e mosbindjes civile. Do të dalin kur dalin me pankarta, se unë jam dënuar vetëm se dola me pankartë. A është paqësorë të dalësh me pankartë? Patjetër. Unë besoj që është paqësorë. E po jemi 19 deputet vetëm se dolëm me protestu me pankarta, sepse Edi Rama tmerrohet kur ka opozitën aty. Është formë paqësorë, nuk di më paqësorë se sa kaq. Dhe ne prapë jemi 19 të përjashtuar. Ja ka kërkuar gjithë komitetin ndërkombëtar të ulet, flasi, edhe në Amerikë edhe në Europë. Edi Rama vazhdon, nuk ulet. Është majoranca që shtrin dorën e bashkëpunimit. Ne më shumë se kaj skemi, që bëjmë. Ofrojmë bashkëpunim sa po të na respektohen të drejtat kushtetuese. Atëhere, edhe ajo që ndodhi në këshillin bashkiak, forme mosbindje civile është. Atëhere, ju për çfarë e shtrini dorën, zonja Vokshi? Për bashkëpunim? Dhe çfarë dritare lini të hapur? Okej, pra, po bashkëpunimi duhet nisë me një gjë, apo jo? Pa tjetër. Po, ju thoni që duhet të bëj hapin e parë majoranca. Hapin e parë, të dytë, majoranca duhet ulet me opozitën. Ju vetë, çfarë mund të bëni me vullnetin tuaj? Po jep, kjo pra është vullneti jonë. Ne kemi thënë, hajde ulemi 27 deputet, kjo është përbërja e Komisionit Reformës Zgjedhore, dhe ulemi që sot, që nesër, do Lulzim Basha të fusi një deputet, hajde tjeti përfajsuar e ty, po 7 deputet nuk bëjnë 4 antarë komisione. 7 deputet, një antarë komisioni, ta sjelli këtë do doja i, të caktohet bashkëkryetari dhe ja, kjo është rrje dore, dhe të ulemi dhe të flasim për gjithë propozimet nga gjitha partitë. A, jo, nuk mundet neve që t'ja le mekanizmin më të rëndësishëm në një komision kaq të rëndësishëm për reformën zgjedhore. Ne duam reformën zgjedhore, duam reformë bazuar dhe në rekomandimet ose bëja odirit. Por mekanizmi i vetos duhet jetë i opozitës reale, i përfajsuesit të interesit të opozitarve. Jo interesit të atyre që shesin kauzat, si puna e Enke Leda Libejat, i cili i shiti komisionin e Timor para 2 vjetës, ishte kryetar komisioni. Kryetar komisioni e Timor për zbardhjen e farsës zgjedhore të 2021-it. Çfarë bëri Enke Leda Libejat? E dështoi, e vdiq komisionin. Apo jo, ju mbahet mend? Po, qartë. Nuk vetëm komisioni inceneratorëve vazhdoi, ky e vdiq të vetin se nuk donte, ashtu e kishte marrveshjen. Po, zonja Vokshi, flasim pak tani për unifikimin. E kam fjalën këtu të opozitës. Mendoni se ka hapa të mirë konkret drejt unifikimit, sepse dikush në studio nga opozita më shpreh se çështje ditësh është kjo? Po ju e keni parë, ne jemi bashkë. Me thënë, ajo që po ndodhë, sepse këtë spiti jep zakonisht Edi Rama në çdo studio,
edhe në debatet e mbrëmjes diskutohet opozita, sa keq e bëri opozita, pse se bëri kështu opozita, dhe nuk flitet për skandalet dhe abuzimet pa fund të Edi Ramës me pushtetin e tij. Nuk flitet për Megani, për skandalin Rama Megani Girl, që Megani Girl është kërkuar dënimi i tij në dy procese gjyqësore, në njërin prej tyre lidhur direkt me Edi Ramën, ku emri Edi Ramës del me 10 herë. Nuk flitet për skandalet në shëndetësi, nuk flitet për skandalin e Timsi, po flitet për opozitën. Pra, sepse këtë spin ja jep Edi Rama, që hajde bëjuni me opozitën, mos u merrni me skandalet. Jemi të bashkuar, kemi qenë qysh në shtator, që në fund gushtit, madje kemi qenë grupi parlamentar ka qenë i bashkuar. Nuk është lajm fare për mendimin tim, erdhi një deputet më shumë, një deputet më pak, erdhi dhe nuk duhet përbëhet lajm. Është work in process, dera e grupit ton parlamentar është e hapur për çdo deputet, edhe për ato që nuk kanë ardhur deri më sot në mbledhjet e grupit parlamentar, dhe ato që ende mund të besojnë, sepse Basha mund të keq përdor besimin e tyre, ende besojmë tek ai, e kemi dyert të hapura të vinë. Kushdo që i bashkohet kauzave opozitare, kushdo që i bashkohet betejës son për përballje të regjimit të Edi Ramës, është më shumë se i mirë se ardhur. Jo Lulzim Basha, i cili është bërë vegël e Edi Ramës, sepse ai e ka mbajtur peng që me korruptimin e Megani Girl. Do vazhdojmë bashk brënda parlamentit, bashk jashtë parlamentit, si shna pa dje në protest bashk, si shna pa pasaj bashku edhe të rruga e shpresës, ashtu do na shifni bashk tashmë edhe në teren. Kur ju pyeta për unifikimin, e kisha më tepër fjalën edhe tek pjesa e protestës, pati një bashkim edhe në protest, madje Bardhi u shpreh se kudo ku ka protest, protestohet kundër qeverisë, ne jemi bashk. Si kanë shkuar protestat poshtë balkonit të zotit Berisha, zonja Vokshi, çfarë kanë treguar në gjithë të kohë çdo pasdite, që me vendimin e 30 dhjetorit për zotin Berisha në arrest shtëpie e deri tani. E kam fjallën Berisha për balë elektoratit, për balë mbështetësve ti. Gjoni, si unë kam qenë pëthuaj se çdo natë, vetëm kur kam qenë e sëmurë, nuk kam mundur të shkoj atje. Ka me qindra, disa herë edhe me mirë, disa net edhe me mira e qytetarë që i bashkohen kësaj proteste. Jo çdo ditë janë të njëjtit, vinë nga degë të ndryshme, vinë nga zona të ndryshme. Është bërë tashmë çdo natë në atë rrugë që ka marrë emrin rruga e shpresës. Kemi tashmë një foltore ku çdo qytetar i lirë mund të flasë për hallet, për problemet, për korrupsionin. Pra, është ndruar tashmë në një foltore të fjalës së lirë, në një podium të fjalës së lirë, ato që nuk po mundemi ne ta bëjmë brenda parlamentit, qytetarët po e bëjnë me dëshirën e tyre çdo ditë. Dhe çdo ditë aty, nëse juve do t'i dëgjoni fjalimet e tyre, aty ke çështje të shëndetësisë që diskutohen, ke çështje të arsimit që diskutohen. Sot kemi skavicën, për shumë vendimin për skavicën e cilë që do diskutohet. Pra, çdo qytetar tashmë e ka të qarë që aty është tashmë podiumi, foltorja e fjalës së lirë dhe e mendimit të lirë. Çdo ditë jemi më shumë dhe do bëhemi më shumë. Mos kujtoni se edhe protesta e djeshme nuk ishte edhe rezultat i 36 ditëve, sot është dita e 36 e kësaj proteste, ku qytetarët jo vetëm vinë në mbështetje të liderit të opozitës, që është tashmë i arrestuar politik, pa akuz, pa dëshmitar, pa prova, pa u thirrur asnjëherë, ku SPAK, GKKO, Gjykata Kushtetuese, Gjykata Apelit, të gjitha së bashku të kontroluara nga Edi Rama, ka shkelur kushtetutën, pse vetëm për ta izoluar liderin e opozitës, pra ata vinë jo vetëm për të shprehur mbështetjen e tyre ndaj liderit të opozitës, po sepse e kanë kuptuar që arrestimi i Sali Berishës nuk ka të bëj me individin, po ka të bëj me planin shumë vjeçar të Edi Ramës për të izoluar dhe për të eliminuar, për të zhbërë opozitën. Da janë aty në këmbë, në mbrojtje të pluralizmit dhe të opozitarizmit. Po, ndërkohë që shkojmë drejt fundit bisedës, zonja Vokshi, do doja të ndalesha pak edhe tek konferenca për shtyp që mbajti kryetaria e gjykatës kushtetuese, që u pasua me reagimet shumë të, do doja një komentuajnë
për deklaratat e saj dhe për vendimet e gjykatës kushtetuese. Opozita shprehet se futen në xhep nga ana e kuvendit vendimet e gjykatës kushtetuese, nuk merren parasysh, komenti juaj. Të them të drejtën, keqardhjen time më të madhe ndaj gjykatës kushtetuese, unë e kam pasur kur gjykata kushtetuese refuzoi që të jepte një vendim për kërkesën e 30 deputetëve për të dhënë opinionin, se ju kërkua opinion gjykatës kushtetuese, për të dhënë opinionin nëse SPAK-u dhe GKK-ja kishin marrë kompetencat e kuvendit. Gjykata kushtetuese në një vendim, në një njoftim të paprecedent, nuk e mori parasysh dhe nuk legalizoi 30 deputet të opozitës. Kjo është shumë e rëndë. Gjykata kushtetuese që nuk zbeton vendimet e mëparshme të gjykatës kushtetuese dhe që nuk zbeton kushtetuesen. Që nuk zbaton kushtetutën. Dhe duke pasur, duke unisur dhe nga ky precedent shumë i rrezikshëm, atëherë të automatikisht të krijon bindjen që edhe ajo gjykatë e cila është krijuar për të mbrojtur kushtetutën dhe për të zbatuar të gjitha nenet e kushtetutës, ti bëhesh vegël në një farë mënyre i Edi Ramës dhe i majorancës. Dhe kjo është keqardhje, e shpreh me keqardhje unë këtë. Aq më tepër që gjykata kushtetuese me vendimet e fundit të cilat ka dhënë qoftë për marrëveshjen, të thuaj që nuk ka shkelje të kushtetutës në një marrëveshje që e ka shkelur kushtetutën me të dyja këmbët, lë prap, vendimi lë për të dëshiruar, apo vendimi për kthimin e vendimit të Olta Gjaçkës në kuvend ishte i qëllimshëm, e kreti qëllimshëm. Nuk ishte pse ta zgjaste më shumë akoma këtë proces ndaj Olta Gjaçkës kur i ka lëbuar, si them, për të marrë i shoqi i saj, për të bërë investitor strategjik, nuk ishte pse ta kthente, se ishim 28 deputet që kishim firmën aty dhe mundet fare mirë gjykata kushtetuese ta gjykonte si çështje, pa e kthyer në parlament. E ka kthyer në parlament me dijen në plot se parlamenti do ta bllokonte siç e ka bllokuar për një vit. Pra, mua më vjen keq që gjykata kushtetuese nuk është në lartësinë e funksionit dhe të detyrës që ajo duhet ketë. E kuptoj. Zonja Vokshi, duhet ta mbyll me një pyetje që mund të zgjerohemi ndoshta pak, por gjithsesi, në një kohë kur opozita thotë se Rama kërkon asgjësimin e opozitës, asgjësimin e Partisë Demokratike, kur dikush brenda opozitës apo shumë kush shprehet që Partia Demokratike po shkërmoqet apo po tentohet ta shkërmoqin. Ju sa optimist ndiheni për ecurinë dhe vimësinë e opozitës, të Partisë Demokratike, në një kohë që jemi edhe apo do të shkojmë drejt një viti zgjedhor, që është 2025, pra pritshmëritë tuaja me realitetin? Shikoni si, jam e sigur që edhe juve keni ndjekur nga studio tuaja apo nga emisione tuaja, keni ndjekur të gjithë ecurinë e mënyrës se si Edi Rama jo vetëm ka përqëndruar në duart e tij të gjitha pushtetet, ka ekzekutivin, ka pushtetin lokale, ka pasur 100% e ka 90%, ka parlamentin normal se ka më shumë se 74 deputet dhe mund të kaloj çdo ligj që ai do. Kur nuk i ka numrat, merr alibashët. Për fat të keq, kontrollon një pjesë të mirë të medjave, ose kur nuk e kontrollon, nisur edhe nga rasti konkret i pronarëve të këtij televizioni, nëse nuk i bindesh linjës editoriale që kërkon Edi Rama, ty të shëmbën pastaj një pjesë e bizneseve, pra kalon të kërdhuna, kërcënimi, etjerë. Dhe mënyra se si ka operuar është që duke pasur gjitha këto pushtetet në dorë, ai ka dashur që të eliminoj dhe të zhbëj, të shkatroj dhe opozitën. Dhe skandali me McGonigal, Rama McGonigal, tregon qartësisht
Të gjithë skemën se si Edi Rama funksionon me paratë taksa paguesve, çon valigjet në parkingjet e restoranteve në Amerikë pas darkave me Megan Eagle etj. Për të nisur sulmet ndaj opozitës, pra ta zhbëj opozitën. Ta tu qëndrojmë pak tani tek ajo që ju pyeta, pritshmëritë tuaj. Pikërisht, pra ai ka kaq vite që ka dashur ta eliminoj. Për fat të keq, ja doli me ish kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, sepse e zuri peng në përmjet hetimit që hapi me Megan Eagle, pas lobimit të Edi Ramës, që hapi për Lulzim Bashën. Dhe që aty, Lulzim Basha, ose më përpara, ai trahtoi interesat e demokratëve. Por, nuk i kishim për llogarit gabim, sepse me njëherë mbas vendimit të Lulzim Bashës, vendimit personal të Lulzim Bashës për përjashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, Partia Demokratike, në leadershipin e Sali Berishës, nisi një lëvizje. Okay. Kemi rithemelimin e partis, riorganizimin e partis, një antarë një vot, pra kemi një parti më të fortë se më përpara. Kjo i kishte dalë jashtë llogarive Edi Ramës dhe Lulzim Bashës, pra forcën e Sali Berishës. Po, tani vijimi e ardhmë i afërt, flasë, që ta mbyllim. E vjoj sulmin duke i marë logën, duke i marë vullën, duke mos i lënë të drejtën kushtetuese partisë më të madhe opozitare për të përfaqësuar në zgjedhjet. Në zgjedhjet e dy zgjedhjet e fundit lokale nuk na e ka dhënë të drejtë kushtetuese. Nëpërmjet gjykatave ka mbajtur peng vullën dhe logën. Megjithatë ne ja kemi dalë që të marrim zgjedhjet e fundit 507.000 vota, po plus edhe vota tjera që i ka marrë sigla e partisë. Kështu do vijojmë. Protesta e djeshme ishte më e madhe se 35 protestave të tjera. E datë 20 shkur do jetë e ratës dhe do jetë shumë herë më e madhe se kjo, se qytetarët po zgjohen. Qytetarët e shohim që 1 milion shqiptar ka nikur, por nuk është më zgjedhja, nuk është ikja, po është këtu. Nëse flasim për protestat mëdha, protesta kombëtare, ato që organizohen në shesh, ka organizime të tilla apo diskutime në tryez? Dje u lançua që data 20 shkurt, do jetë proteste madhe kombëtare. Sigurisht, grupet të punës do jenë në teren për organizimin dhe një grup pune do jetë për organizimin qendror të protestës dhe gjithë skenarin se si do organizohet protesta. Tani unë nuk mund t'jap detaje, po ju siguroj domethënë që e kisha fjalë më tepër për një par protesta të fokusuara tek obori përpara parlamentit, tani do kemi bëhet fjalë për një protestë kombëtare datës 20 shkurt. Okej. Nuk di, nuk është vendosur ende se ku do zhvillohet, por e sigurt është një gjë që në 20 shkurt ditën e rrëzimit të bustit të diktatorit, 20 shkurti do jetë edhe fillimi i rrëzimit të neodiktatorit në Shqipëri. Unë ju falenderoj shumë, zonja Vokshi, për bisedën që realizuam bashkë në studio.